Përshëndetje shikues të dashur, si zakonisht çdo të mërkurë jemi me rubrikën me këshilla juridike. Sot do flasim për një temë që është vërtet me interes të qytetarëve të Republikës së Kosovës, por edhe qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. Do flasim për zbatimin ose themi kështu marrëveshjet e drejtësisë, zbatimin e drejtësisë për qytetarët në dy vendet përkatëse. Për të diskutuar këtë temë dhe shumë çështje tjera që kanë të bëjnë me drejtat e qytetarëve të Republikës së Kosovës dhe atyre të Shqipërisë, mysafir të ftuar në studio kemi avokatin nga Tirana, profesor doktor Jordan Daci. Profesor, mirë se keni ardhur. Ju lutem si profesor se si avokat e keni punë në rutinë, mirë po edhe pjesa shkencore është shumë e rëndësishme. Ju falenderoj. Faleminderit shumë për kohën dhe mundin që keni gjetë. Kënaqësi sidomos në valët e Radio Televizionit Kosovës që është kënaqësi e dyfisht. Atër pa unë bërë kohë, profesor, tashme raportet mes Kosovës dhe Shqipërisë si dy shtete janë, themi kështu, në aspektin e marrëdhënieve, në aspektin popullor, mes qytetarëve, janë shumë të mira. Por që kur kemi të bëjmë me zbatimin e drejtësisë, për çështjet e drejtësisë kemi kogja shumë bariera. Kemi shumë situata kur qytetarët e Republikës së Kosovës dhe anasjelltas duhet të nënshtrohen barierave ligjore, mandej problemeve teknike, pavarësisht marrëveshjeve për të bashkëpunuar dhe për të zbutur këto probleme, gjithmonë duke pas parasysh faktin që se cili shtet e ka rendin kushtetues dhe kundërshtim ligjore të veten, por që në raport me qytetarët kemi një lëvizje masovike nga dy anët. Si është bashkëpunimi në aspektin e ndihmës juridike dhe në dobitë gjetjes së drejtësisë në situatat e caktuara? Do flasim edhe për detaje më vonë, mirë po fillimisht na tregoni që ju keni situata, keni raste që përfason e raste edhe këtu në Kosovë. E vërteta është që situata e marrëdhënieve me dy vendeve të një trungu, themi, është e çuditshme dhe për mendimin tim nuk është siç do të duhet të ishte dhe s'është as normale. Sigurisht përtej nevojës për të respektuar pavarësinë dhe elementet shtetëformues të dy shteteve, besoj që gjithë diskutimi dhe mënyra se si shikohet fillon gabimisht, sepse ndërkohë ku midis shteteve që s'kan asnjë lloj lidhje, ndryshe nga Kosova, nga Shqipëria që ne ndajmë një gjuhë, një histori, një traditë dhe shumë probleme të ngjashme, shtete që s'kan asnjë lidhje dhe kanë një bashkëpunim shumë më të thellë dhe shumë herë më efikas sesa bashkëpunimi midis Shqipërisë dhe Kosovës. Jo vetëm fushën e çështjeve të drejtësisë, me cilën një ka interes posaçëm kjo emision, por edhe në fushat e tjera, por fokusi i këtij emisioni është çështjet më në fushën e drejtësisë. Kështu që unë mendoj që midis dy vendeve përtej nevojës për të patur trajtime protokollare dhe ligjore sipas kornizave kushtetuese përkatëse, mendoj që duhet synohet në radhë parë që të thyhet pjesa formale dhe të ketë një bashkëpunim më natyrshëm, më të ngrohtë, më të shpejtë, më bashkëpunues, më me pak kosto dhe më efikas tek e fundit në funksion të mbrojtjes së drejtave dhe interesave të qytetarëve. Bashkëpunimi në fushën e çështjeve të drejtësisë realizohet edhe midis vendeve armike, dhe jo midis vendeve si Shqipëria dhe Kosova, sepse tek e fundit është një interes të drejtësisë së secilit vend që edhe me vende me të cilat ka probleme, ku vjen puna për çështjet e drejtësisë, ka gjithmonë një hapësirë bashkëpunimi shumë më të madhe se sa në fushë të tjera. Pra mund ndahen për çështjet e sigurisë, diplomacisë etj etj, por tek çështja e drejtësisë, për shkak sa i përket ekstradimit të personave rrezikshëm të lartë shoqërore apo edhe thjesht në fushën civile, ka një rrethekst të veçantë. Në rastin e Shqipërisë dhe Kosovës, pavarësisht themi jetë gjatësisë relativisht të shkurtër të shtetit Kosovës, por që tashmë çdo vit më shumë nuk ka më kaq e shkurtër, bëhet gjithmonë më e gjatë, ka patur një vullnet nga të dy palët për ta thelluar, duke bërë marrëveshje për te kornizave të zakonshme që janë me shtetet e tjera. Por unë kam vërejt edhe në punën time për ditë, por edhe si studiues, që këto marrëveshje në radhë parë nuk kanë gjetur
të njëjtën frymë me të cilën janë hartuar dhe janë nënshkruar, të njëjtën frymë në zbatimin e tyre. Do të thotë ka mungesë të vullnetit në zbatim, apo ka probleme teknike? Unë nuk mendoj se mungon vullneti, sepse tek fundit ligjvënësi i Kosovës dhe i Shqipërisë ka shfaq vullnetin në momentin kur i ka pranuar ato marrëveshje. Problemi i këtyre marrëveshjeve është se si këto marrëveshje lexohen dhe kuptohen dhe zbatohen përdit nga gjyqtarët, prokurorët, nëse avokat dhe gjithë institucionet shtetërore. Ka nevojë për një qasje miqësore ndaj traktateve dhe marrëveshjeve, si jo vetëm me Kosovën, por ndaj çdo shteti, se është interes përbashkët çështjet e drejtësisë. Po në rastin e Kosovës duhet kemi një ndëshmëri akoma më të lartë, sesa normal dhe nuk është as nacionalizëm, as diçka që bie ndesh me kartën e OKB-s. Jo, kemi shumë situata kur qytetar pjesës tjetër të kombit tënd. Kemi prandaj kemi qytetarët e tjerë të Kosovës. Qytetarët e Kosovës dhe Shqipërisë. Ne kemi shqiptarë që të kuptojmë. Të njëjtat të drejta kanë dhe ata. Dhe po të njëjtën ndëshmëri duhet të ketë Shqipëria edhe ndaj shtetasve me kompsi jo shqiptare, por që janë shtetas të Kosovës. Ktu nuk ka dilemë kjo pjesë. Tani ne kemi një seri marrëveshje që lidhen ndërkryesisht për sa i përket ndihmës ndërsjellë në çështjet gjyqësore, që do të thotë për sa i përket tash të quajtur letër porosie apo bashkëpunimit për informacion, shkëmbime etj. Etj. Kemi marrëveshjen e ekstradimit, e cila ndjek modelet e marrëveshjeve standarde të ekstradimit. Nuk ka një procedurë të thjeshtuar ekstradimi si mund të ishte. Për shembull, ne nuk kemi një urdhër arresti siç e ka për shembull përbashkët, siç e ka për shembull Bashkimi Evropian. Dhe Bashkimi Evropian tani po tenton që urdhën e arrestit të Bashkimit Evropian apo urdhën disa instrumenta të tjerë po tenton që ti imponoj që ti jetë vlefshme edhe për vendet kandidate, përfshirë Shqipërinë, pra po tenton ti zgjeroj fushën e veprimit. Në këtë lëmi, në kuadër edhe të një orientimi që ne kemi gjithë si rajon për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian, do ishte e këshillueshme madje edhe nga pikpamja e këndvështrimit politik nga Bashkimi Evropian, që ne ta thellojmë qoftë edhe duke zbatuar skema të thjeshta apo duke njohur vlefshmërinë pa nevojë verifikimi të mëtejshëm në shtrimit gjyqësor të një urdhë arresti për shkak. Pra, unë nuk kam asnjë dilemë që një gjyqtar i Kosovës nëse do urdhër urdhën e arrestimin e dikujt në Shqipëri, nuk do i pa drejtësi dhe nuk mendoj se do ketë më shumë drejtësi për një shtetas Shqipërisë që kur ta shoh këtë urdhër, ta shoh një gjykatës i Shqipërisë. Por kjo kërkon edhe një unifikim të shumë elementëve të tjerë me qëllim që termi që unë përdori në Tiranë gjykatë duhet të ketë një të kuptim në Kosovë. Fatkeqësisht për shkak të një ndarje të gjatë, edhe terminologjia juridike për shkak të orientimit të origjinës historikut të ndërtimit të institucioneve ka edhe dallime. Që do të thotë, tani si profesor, po edhe profesorët kolegët e mi këtu, duhet të punojmë që ne të flasim me të njëjtën gjuhë, se ne të njëjtën gjuhë flasim, por shpesh nuk merrem vesh për shkak të ndikimit të gjuhëve tuaja, për shkak ne kemi terminologji italiane apo amerikane, e pasere ju keni edhe her pasere terminologji që vjen nga ish Jugoslavia, që pa dyshim janë penges në disa raste. Kështu që konkluzioni është që nuk mjafton vetëm marrëveshje. Në radhë parë duhet një vullnet i mirë i cili duhet të përçohet nga kuvendi deri tek zbatuesi më i fundit në zinxhirin komandues të një shteti. Duhet pa dyshim trajnime dhe informata të posaçme për të dy palët se si këto marrëveshje të gjenë zbatim, dhe së treti ka nevojë edhe për një ndërgjegjësim edhe të odës avokatëve këtu, por edhe atje të gjithë avokatëve mbi risit që kanë këto edhe se çfarë pozicioni duhet kemi. Kjo është faza e parë. Faza e dytë për mendimin tim që duhet të ishte realizuar tashmë, sepse ne po flasim për të parën që s'është realizuar akoma, duhet që shumë këto marrëveshje të zbatonin dhe t'impononin skema shumë të thjeshta. Nuk ka pse një qytetar i Shqipërisë apo një i Kosovës të kërkoj një vendim nëpërmjet Ministrisë Drejtësisë kur është po një autoritet i Kosovës që do t'i vendos vulën e shtetit ose apostilën atij dokumenti, duhet merret pa nevojë për vërtetim të mëtejshëm nga shteti shqiptar. Situata të tilla kemi shumë në praktikë. Po, e njëjta gjë do të ndodhë me Kosovën, pra nëse unë si avokat marr një vërtetim nga një institucion shtetëror i Shqipërisë me vulën e shtetit që vërteton që ky është dhënë nga ky institucion. Nuk ka pse gjyqtari i Kosovës të më thotë mua e dua unë këtë nëpërmjet Ministrisë së Drejtësisë. Çfarë dallimi ka? Sepse struktura, mënyra e funksionimit, e komunikimit të institucionit të drejtësisë është pikërisht përmes kanaleve diplomatike. Sepse në rastin e Shqipërisë edhe Kosovës nuk ka pengesa edhe gjyqësore, se mbi shtetet e huaja ka probleme gjyqësore për kthimin etj. Etj. Në rastin tonë s'ka asnjë pengesë. Dhe
Tjetër, njohet duhet kemi lehtësi për sa i përket njohjes së vendimeve gjyqësore. Nuk ka pse një vendim, një vendim i gjykatës së Kosovës në Republikën e Shqipërisë do duhet që të shkojë në gjykatën e apelit një lloj si çdo vendim tjetër i një vendimi të gjykatës tuaj. I vetmi dallim është që akoma nuk kemi ndonjë çmendur që të na kërkojë përkthim. Dhe shpresoj se çdo ketë. E njëta gjë vlen edhe për këtu. Nuk ka pse një dokument i cili mban atributet e një institucionit Kosovës dhe Shqipërisë të kërkoj certifikime të dy fishta apo të shumë fishta. Një vendim i cili zgjidhi martesën në Shqipëri duhet të jetë automatikisht i regjistruar në Shqipëri, në Kosovë dhe e kundërta apo ashtu. Pikërisht jo një, një prej marrëveshjeve është edhe kjo, por nëse më lejon me çështë po e hape këtë temë, ne kemi pas situatë, unë vetë kam pas rasti kur një martesë mes një shtetasi të Republikës së Shqipërisë dhe një shtetasi të Republikës së Kosovës është bërë në Kosovë, mirë po dhe edhe është zgjidhur në Kosovë. Dhe pengesa ka rezultu të jetë edhe ligjore, për shkak se ligji shqiptar, ligji familjes së Shqipërisë nuk e njeh të drejtën e gruas që të ketë dy mbiemra, duhet të zgjidhë o mbiemrin e burrit, o mbiemrin e vajzërisë ta mbaj. Kurse në Kosovë e ke këtë drejt. Tani, gjykata rasti konkret, po flasim bariera konkrete, e cila ju sa po that, një vendim i gjykatës qofti Kosovës apo i Shqipërisë, do duhet të jetë i zbatueshëm dhe çështja e kryer, res judikata. Gjykata e Shqipërisë nuk e njeh atë vendim. Rasti konkret. Dhe e gjithë procesi fillon nga fillimi. Pse duhet të ketë shpenzime dy herë? Përdejsa vetëm një çështje. Jo, por do të ketë problem tjetër sepse ai që do dalë në Shqipëri do dalë me një mbiemër, këto me dy prap nuk do ta njoh Kosovën pastaj. Pra nuk është prap komplikohet. Hajde se po e zgjidhim për së dyti, por prap nuk zgjidhim gjë, thjesht kemi një problem tri. Në fakt problemi është konkret. Çfarë duhet bën këto situata? Në asnjë konkret nuk lidhet me parashikimet ligjore. Pasi e dy mbiemrave në një gjyqtar i cili e interpreton me mirë besim ligjin dhe qëllimin, dy mbiemrat janë një mbiemër, nuk ka rëndësi. Ajo është një mbiemër, thjesht shfaqet në dy me dy fjalë. Siç kemi pasur ne shqiptarët, e dinë se sa mbiemra i biri filanit, pra që i marrin ato 3-4 emra në një emër të vetëm, dhe ka qenë deri vonë kanë qenë emra. Madje i përdorim edhe nga jeni ju, po edhe në rrafshin e dogjinisë Shqipërisë, po edhe akoma i përdorin në këto lloj mbiemrash. Pra, kjo pengesë bëhet më afër nga një lexim shumë i jo profesional dhe shumë i ngushtë i ligjit tek ne, por pa i dhënë vetes mundësi gjyqtarit të kuptojë se kush është. Pra, me të vërtet ka dy mbiemër, por në fakt ato dy mbiemër përfaqëson një mbiemër për atë zonjë që ka qenë. Dhe nuk kishte pengesë normalisht për njëj. Nga ana tjetër, disa konventa që janë të Hagës për sa i përket njohjes së vendimeve gjyqësore civile etj etj, janë pranuar nga Republika e Shqipërisë. Kosova do duhet t'i pranojë në mënyrë të njëanshme, siç e di historinë për shkak të pengesave kushtetuese dhe pamundësisë për t'i ratifikuar normalisht si një vend tjetër, për shkak të çështjeve të mosqenies anëtar të organizatave ndërkombëtare. Megjithatë, unë mendoj që kur ka vullnet, kjo gjë mund të ndodhë, dhe duhet ta themi edhe një gjë. Pavarësisht se ne kemi marrë Shqipërinë në fokus, që këto marrëdhënie të jenë kaq të lehta dhe kaq të thjeshta, do duhet që pse jo të shtrihen dhe me shtetet e tjera për sa kohë garantohet që ka procese të rregullta dhe nuk çojnë në shkelje. Që do të thotë, edhe me Maqedoninë pse jo, po edhe me Serbinë mund bëhet nëse me të vërtet shmanget rreziku që dikush të hynë burg sepse është marrë një vendim i padrejtë. Pra nuk lidhet çështja vetëm me disë shqiptarëve, kjo është një nevojë e kohës me të gjithë shteteve. Po flasim për çështje konkrete. E mora këtë sepse e parë në këtë vështrim mund të ketë ndonjë që e shef në formën e nacionalizmit edhe idesë që unë e shoh krejt normale, por disa njerëz e shohin me ngarkesë të gabuar. Prandaj e theksova këtë. Kështu që kjo pjesë është pjesa e parë. Ne duhet të shkojmë edhe drejt unifikimit të edhe të kurrikulave të studimore në fakultetet e drejtësisë. Në fakt, një ndër gjërat që ndodh me një vend para se të antarësohet në BE, para se sa të filloj procesi i parafrimit të legislacionit dhe sidomos i negocimit të kapitujve, ku Shqipëria vetë tashmë filloi, gjë e parë që ndodh është unifikimi i terminologjisë. Pra, të bëjmë dakord që gjithë palët një gjë do ta kuptojnë në të njëjtën mënyrë.
që kjo të arrihet, nuk mjafton vetëm bëjmë një fjalor shqip-shqip. Dhe duhet që ne t'i edukojmë në të njëjtën formë edhe studentët e drejtësisë, do të shumë fushave të tjera pse jo. Kështu që këto janë kjo çështje do duhet të jetë ndërdisiplinore, realisht. Dhe këtu është detyrë edhe e Odës. Për shembull, ne kemi marrëveshjen për sa i përket njohjes në thojza të drejtës avokatëve për të ushtruar profesion. Pse nuk po funksionon atë mirë këtu? Po si do të përfundoj kjo? Si do të funksionoj kjo marrëveshje kur unë që jam profesor me titull, kam mbi 20 vjet avokat, më thot hajde jep edhe një provimin që jep njësi sa ka marrë shkollën dje këtu. Pra unë mund të jem profesori aty që do jap provimin, dhe mësoj se si ta jap provimin. Kjo mund të marrëveshje ndoshta për shkak të njohës më të afërt me mënyrën se si funksionon sistemi juridik të ne. Ka lidhje. Një grek mund të mbrojë çështje në Belgjik pa pas asnjë lloj kërkese, mjafton xherra të identifikimin që jam avokat në Greqi. E njëjta gjë për një italian. Pra, kur këto, midis shteteve, pa asnjë lloj lidhje, edhe kulturore, se tek e fundit ne, për te mënyrës funksionimit, ligji është një ndjesie e përbashkët e zakonshme e njerëzve. Dhe ne kemi ndjesinë e njëjtë, se ne kemi zakonet e njëjta, gjuhën, traditën, dhe shumë element tjerë. Dhe kjo e bën shumë të letë të gjë, dhe nuk e shoh problematike këtë pjesë. Pra, duhet se zbën, po. Po, desha të tasim për problemet konkrete, me cilat balafaqohen për e shto pjesën institucionale. Po, i kështë për të avokatia. Pa. Pra, unë jam që një avokat i Kosovës nuk ka nevojë me bo asgjë. Të paraqitet para një gjyqtarja apo në autoritetin Shqipëri, dorëzoj dokumentin dhe ai të jetë një lojsion. Por që në praktik nuk mund ta bëj për shkak se praktik se bën sepse dhom oda të avokatisë në të dy vendet duhet të jenë parë, duhet të kontrollojnë procesin. Ndër kjo duket sikur del jashtë duarve kontrolli. Pra është mania e mbrapshtë të qytetarëve për më kontrolluar çdo gjë. A shkon kjo në dëm të qytetarëve? Sepse është dëm qytetarëve. Kemi shumë lëvizje të qytetarëve të Kosovës, qoftë gjatë periudhës së sezonave të pushimeve, mirë po gjatë gjithë kohës, sidomos fundjave, kemi shumë situata kur kemi raste kur kemi të bëjmë me aksidente, janë çështje minore, por që për këto çështje minore as shumë barriera të mëdha shfaqen, sa që bën as mëdha, sa që e shtyn të mendoj se atë qytetar që thotë unë nuk do të vi më këtu sepse më lehtë është të zgjidhni një çështje të supozoj në Gjermani sesa në Shqipëri. Apo kemi situata kur kryen vepra penale nga shtetas të Shqipërisë në Kosovë dhe nga shtetas të Kosovës në Shqipëri, kur kemi të bëjmë me situatat sidomos të veprave të rënda penale, krimit të organizuar. Dhe për shkak të këtyre barrierave teknike, ikin zbatimit e drejtësisë. Nuk ka bashkëpunim. Qytetarët e Kosovës ikin sistemit të drejtësisë këtu, shkojnë Shqipëri, gjenë streja atje si formë të ikjes drejtësisë. Po flasë këtë pjesën penale, por pjesa tjetër, kemi shumë shtetas të Kosovës i letë kanë pasuri, kanë lidhe familjare në Shqipëri dhe shtetas Shqipërisë cilët vetëm tashme kufit janë hapur dhe janë forcuar ato lidhje familjare, por që kanë lidhje pengesat ligjore që të vazhdojnë ekonominë ose të vazhdojnë të kenë një ekonomi stabile të garantuar. Pse ndodhë kjo? Shiko, gjitha këto ndodhin për në radhë parë për shkak të natyrës kufizuese që ne kemi ndaj njëri tjetrit, që është e gabuar. Pjesa tjetër ka të bëjë me, në fakt, po të ndodhte e kundërta do ishte perfekt, sepse ndërkohë që ne themi që ne duhet kuptojmë më mirë terminologjinë e tjerë e tjerë, ku ka më mirë, më të mirë se sa të mësosh sistemi duke marrë pjesë në sistem. Kjo do e bënte shumë të lehtë ndër veprimin edhe zbatimin e marrëveshjeve dhe të kuptuarit qartë të çdo lloj procedure pavarësisht emërtimeve që ata marrin. Megjithatë, këto barriera fillojnë që me njohjen e diplomave. Unë personalisht më zgjidh që gjatë kohës që kam qenë ca kohë angazhuar si staf akademik këtu, nostifikoj diplomat, si i thënë. Ndërkohë që kjo njohje duhet të ishte automatike. Apo shteti me të drejtë duhet të rezervojë të drejtën vetëm të verifikojë a është i vlefshëm apo është fals. Kaq. Çi do të thotë, kjo mund të arrihet në 100 forma të ndryshme, nëpërmjet një database të përbashkët, siç verifikojmë në mënyrë të përbashkët kalimin e pikës kufitare, pse mos shkëmbehen dhe informacionet e tjera përfshi ato që diplomohen, ato që janë bërë avokat, duke bërë të panevojshme verifikimin në format tjera. Pra, sot ekziston 1100 mundësit.
Por edhe për një qytetar kjo ka kostot lart. Përves asaj që të cënon tamam thelbin e lirisë zgjedhjes së mbrojtësit. Nuk po them se ai mund ta zgjedh prap një shqiptar tjetër atje. Por mbrojtja ju e dini shumë mirë që lidhet edhe me besimin që ka tek një person. Tek e fundit çat keq që ka nga kjo lvizje. Përkundrazi kjo lvizje afron njerëzit qarkullon edhe paran, nëse mund ta them në këtë formë. Rrit ekonominë, por nga ana tjetër rrit gjitha zbatimin e ligjit dhe të kuptuarit e njëri tjetrit. Dhe padyshim që ndihmon në të gjitha aspektet, ndihmon edhe në raportet e shteteve individualisht me shtetet e tjera. Sepse ke një model i cili mund përdoret me çdo shtet tjetër i cili mendon që zbaton standardet demokratike të pranueshme sipas Konvencës Evropiane. Dhe fushat janë pa fund. Pa dyshim që ka patur një dëshirë nga pikpamja formale të dukshme për të përmirësuar dhe për të tejkaluar disa pengesa, por mendoj që duhet të kalojmë në një fazë konkrete ku këto marrëveshje, në radhë parë zbatohen këto që jemi dhe së dyti do duhet që të përmirësohen, duke bërë akoma më të thjeshtë ndër veprimin. Siç kemi për shembull për sa i përket me policinë që mund të bëhen veprime nëpërmjet thjesht formave të thjeshta të komunikimit me telefon me këto forma. Në të njëjtën mënyrë këto duhet shtrihen edhe në fushat e tjera të bashkëveprimit, në fushën e drejtësisë etj etj. Pra një prokuror i Prishtinës nuk ka pse kërkon se s'bën letër me vulë që të divi mas 2 javsh apo mas 1 muaj, kur mund t'i shkruaj kolegut vetë në Tiranë dhe të marrë një email, siç e bën kret bota me një qesë një farë me një botë në anën tjetër të globit. Jo ne që na ndan kufiri thjesht të mos e bëjmë. Dhe kur s'kemi asnjë lloj barriere të aspektit tjetër. Ka nevojë edhe për një frym edhe për një çasje ndryshe të institucioneve kryesore, do të thotë, mendoj që kuvendi e ka bërë detyrën e vet. Ekzekutivi ka akoma detyra për të bërë për të shtjelluar më tej. Ministritë e drejtësisë së dy vendeve duhet të ulën për të bërë plane pune se si këto marrëveshje mos mbetën më në letër, por të zbatohen në një masë sa më të madhe. Dhe sigurisht pastaj Këshilli Gjyqësor, Akademitë e Drejtësisë në dy vende etj. Duhet programojnë edhe trajnimet përbashkëta se si këto marrëveshje të zbatohen. Dhe tek e fundit është një shkëvim përvoje me shumë vlerë për të dy anët, sepse gjithkushi ka diçka për të mësuar nga është në interesin e qytetarëve të rëndom, të cilët lëvizin çdo ditë në dy anët. Çdo qytetar i zakonshëm dhe jo i zakonshëm padyshim përfiton nga këto marrëveshje të cilat i lehtësojnë jetën. Këto marrëveshje janë për të lehtësuar jetën e qytetarit në radhë parë, së dyti për të lehtësuar funksionimin e institucioneve, përfshin institucioneve drejtësisë me qëllim që të zbatohet ligji pavonesë, me sa më pak kosto, sa më afër qytetarit dhe sa më me pak pasoja negative për jetën e qytetarit. Marrim shembuj konkret të këtyre pengesave. E thash më herët që kemi lëvizjet vazhdueshme. Po. Kemi situata supozojmë trafikut, shqiptimin e gjobave. Dhe që... Shqiptimin e gjobave, zbatimin e vendimeve alternative, për shumë. Dhe në këto situata, pavarësisht që janë shkel regullat e trafikut, te i kalu shpejtësin, natyrisht se... Nuk ka pse ti mbahet leje drejtimit të automjetit, për shumë si mbahet. Nuk ka pse ti ndalohet, por ti jepet mundësia që me numër të gjobës të paguat dhe ka që te evidentohet që t'i lejohet këthimi mbrapa me... Pa e penguar. Pa e konfiskuar dokumentin. Një problem që është shumë i prekshëm dhe që ka paraqitë në institucion. Tutenin Kosovë e kemi pak sa të lehtësume, nëse shkel trafikun, tipet gjoba mirë po, edhe nëse të konfiskohet dokumenti, ke drejt brenda ditës me njerë që t'a pagush dhe t'a marrësh. Të ne është pak më ndryshe, është pak më burokratike që procedurë. Shkon në gjukat, nëse s'ka boj, du të shkoj me një... Po, përves asaj, një element shumë i rëndësishëm do ishte për shumë në fushën e drejtës penale, dhjetë që alternativat e dënimit me burgim janë të shumëta, si Kosovë dhe në Shqipëri. Që do thotë, qofë se një shteta si Kosovës dënohet me shërbim provë, ose themi për t'ju nështruar provës për një kohë gjatë, apo për t'u paraqitur, që nuk kupton paraqitjen her pas here, apo punë interes publik. Sigurisht, ky qytetar, kret jetën e tij e kanë Kosovë, nuk e kanë Shqipëri. Që do thotë, këtë me të vërtetë nuk e fusim burg, po praktikisht e marrim peng një 2 vjet, apo 3 vjet dërsa të zgjasë zbatimi këti vendimi. Pra i themi, ne nuk do të marrim burg, po të gjeni shtëpi me qira, harroj gjithë shka që a ke pas në Kosovë, edhe pse mundohemi të jemi human, se do rish dhe i këtu dhe kur ta vush dënimin.
Ndërkohë, kjo mund bëhet që dënimit shqiptohet Kosova apo në Shqipëri dhe të ekzekutohet në mbikëqyrjen e autoriteteve të vend përkatës, pra shërbimi i provës Kosovë të mbikëqyrës zbatimin e një vendimi atje dhe në fund të ilëshojë qytetarit një dokument i cili të jetë i barazvlefshëm me dokumentin e Shqipërisë. Shumë vende, për shembull me Turqinë, ne kemi pas disa raste ku një person i cili është dënuar me dënim alternativ e ka lëshuar Shqipërinë, ka ikur. Dhe çka ka ndodhur? I ka bërë kërkesë vendit vet për njohjen e vendimit të Shqipërisë. Ka marrë vendimin, e ka njoh Turqia vendimin, e ka ekzekutuar, e ka kryer dënimin. Ndërkohë Shqipëria vazhdon e lënë në kërkim ndërkombëtar. Edhe pse ka kryer dënimin. Dhe personi, për shembull rast konkret, arrestohet në Moldavi. Mbi bazën e urdhave të arrestit ndërkombëtar të Shqipërisë. Kemi shumë situata ku qytetarët e Kosovës janë arrestuar në Shqipëri. Pra do të thotë, ç'do të thotë kjo? Pse duhet që kjo situatë ndodh? Pra nëse ai ka ekzekutuar vendimin, ka kryer dënimin, nuk ka rëndësi e kreon në Shqipëri, e kreon në vend tjetër. Ne jemi dëshmitarë që për shembull nuk e di sa e vërtetë, pra kam dëgjuar që ju po merrni të burgosur nga jashtë. Po ka një marrëveshje, ka një marrëveshje me. Po atëherë nëse ti e lejon një qytetar të vit ta bëj burgun në Kosovë, e pse s'do të njafish vujtjen e dënimit qytetarit tënd qoftë në një vend tjetër? Ça ose një qytetar i tuaj që ti e dënon ta vujnë vendin e vet kur ti dha ato tuaj ti merr këtu. Pra gjitha këto praktikisht janë elemente të cilat duhet të adresohen. Kuadri aktual i marrëveshjeve nuk lejon kaq thell zgjerimin, kaq të gjerë dhe thell të bashkëpunimit me dy vendeve. Dhe mendoj që jemi mbrapa në raport me atë, se tek e fundit nëse këto sot diskutojmë janë luks, këto janë gjëra zakonshme në momentin kur ti do bësh pjesë e BE-s, Bashkimit Evropian. Natyrisht. Se jemi ofër kohës sa kemi para pa. Pa me. Me qenë që edhe vetë natyra e misionit ka të bëjë me këshillat juridike. Pa. Në rast të them unë si qytetari i Kosovës, ndodhem në Shqipëri dhe kam nevojë për ndihmë juridike. Dhe kundërta. Si do mund që të kem një siguri dhe ku do mund të adresoj çështjet juridike, duke përfshirë supo të marr një rast konkret, kam një apartament në zonën bregdetare, ka pas një shkelje, thyrje të apartamentit, vjedhje, ku ta diun, dhe tani nuk e kam idenë se si do veproj. Atëherë, ka një situatë pak sa çuditshme, madje kam një rast ku disa shtetas të Kosovës, po që janë me origjinë nga Shqipëria, kanë dashur që të bëjnë një procedurë të vërtetimit faktit juridik. Dhe në mënyrë literale, gjyqtarja më tha, jo, faktin juridik për një shtetas tuaj nuk e vërtetojon. Është absurditet. E njëta situatë mund tjetë edhe për qytetarët e Kosovës. Çdo të thotë kjo, ndihma juridike tek ne, edhe pse ekziston ndihma juridike që ofrohet nga Ministria e Drejtësisë, nga shteti, apo nga avokatet kryesisht për sa i përket procesit penal, kryesisht termin Kosovës sipas detyrës zyrtare. Po, sipas detyrës zyrtare, gjithmonë për procesin penal. Pjesa e termeve që pjesa e procesit penal është e rregulluar mjaftueshëm, por ama cilësia e kësaj ndihme është unë për vete, nëse dikush do kishte mundësi, kurrë nuk do të sugjerohet pranoje një ndihmë të tillë juridike. Sepse le shumë për të dëshiruar. Si cilësia edhe përgjësia atyre që ushtrajnë. Kjo për shkak të keq menaxhimit nga ana e gjykatës edhe nga ana e OD-s së personave të cilët duhet të jenë në këtë listë. Për sa i përket ndihmës juridike që ofrohet nga ministria, sigurisht ligji nuk e ka shumë të qartë nëse shtetasit e huaj mund të përfitojnë apo jo. Po në fakt mos përfitimi do ishte diskriminim sipas kushtetutës së Shqipërisë. Po standardet ndërkombëtare ma garantojnë këtë qartë. Si shtetas jo shqiptar i Republikës. Si rregull mund kërkohet, por procedura e miratimit merr shumë kohë dhe në shumicën e rasteve në vlerësimin tim është jo efektive. Kështu që për fatin e keq, këshilla ime është që sa të presin miratimin e një ndihme e cila mund të jetë shumë formale dhe jo përmbajtësore cilësisht e duhura, është më mirë që t'i drejtohen avokatëve sepse kemi shumë kolegë të nderuar, përfshi dhe mua që her pas here bëjmë raste falas. Kjo do të thotë që mundet me pak është e kuptoj se është një proces i mundshëm, i mundimshëm, por ama cilësia është e tillë. Nuk mendoj se sistemi i ndihmës juridike që ne kemi plotëson standardet e Konventës Evropiane e Drejtësisë së Njeriut në gjithë kuptimin që ka kjo gjë. Edhe për fund, shkurtimisht lutem, ju përmendët
pjesën e bashkëpunimit në zbatimin e drejtësisë. E përmendet ekstradimin. Pa. Jo rastësisht, po e baj këtë pyetje, sepse edhe vetë jam ballafaçuar me situatat e tilla, kur qytetarët e Republikës së Kosovës me urdhër arresti ndërkombëtare të lëshuara para qysh në periudhën e Jugoslavisë, të një shteti tani më inekzistent, janë arrestuar në Shqipëri dhe ka filluar procesi ekstradimit. Mande kemi edhe raste tjera ku të bashkëpunimit të ndërsjell të mirë mes Kosovës dhe Shqipërisë për çështjen e ekstradimit. Por në këtë situatë kishim edhe rastin që gjykata speciale na kërkoi dikë që thjesht foli publikisht dhe e quajti intimidim dëshmitarëve, xherrët sekretit, që refuzoi ekstradimin gjykata jonë e lartë dhe bëri shumë bukur që e refuzoi. Dhe në situatat në rastet kur arrestohet një shtetas qytetari i Kosovës në Shqipëri me urdhër arresti periudhës viteve 80-a, 90-a, supozojmë të ishë sistemi të një shteti tani që është inekzistent. Tani, në rastin konkret, shteti kërkues, i cili nuk ekziston më, se shteti kërkues... Amo, flet urdhër arresti me organizmat ndërkombëtar në policinë, në Interpol... Qartë, por urdhër arresti, nëse shteti kërkues është ai i cili nuk ekziston, ekstradimi nuk mund të marë, nuk mund të ndodhë. Nëse ekstradimi i referohet i shtetit për efekte shtetësisë, por kërkohet nga një shtet tjetër ekzistues, atëherë kjo e nështrohet si konventës evropiane për ekstradimin dhe marrëveshjeve bilaterale. Shqipëria ka shumë marrëveshje bilaterale me shtetet të caktuara, ku përcaktohen forma të caktuara. Por shtetet në mungesë të marrëveshje mund, sipas konventës evropiane për ekstradimin dhe protokollëve shtesë, mundet që të përdoren këtë si kuadër mbi bazën e parimit edhe të reciprocitetit. Ajo që ka rëndësi për shtetet e Kosovës është që heqja e lirisë duhet bëhet për një afat për 40 ditësh në atë parë dhe sipas praktikës së gjykatës evropiane në rastin e Almir Rapos kundër Shqipërisë, përfundimisht pasi gjykata e apelit jap vendim që si rregull është i ekzekutueshëm, me bërjen e ankimit në gjykatën e lartë ose supreme, si thonë ju, duhet pezullohet ekstradimi deri në shqyrtim. Ndërkohë paralel me këtë, nëse mendojnë që sistemi nuk po ofron garancitë duhura, mund të aplikojnë për një masë përkohshme në gjykatën evropiane të drejtësisë sipas rregullit 39, kushdo mund ta bëjë për sa kohë Shqipëria apo shteti i cili merr pjesë është palë e lartë kontraktuese e konventës. Pra nuk ka rëndësi shtetësia e atij që bën kërkesën, rëndësi ka vendi ku ti ndodhesh, nëse ai e ka pranuar konventën apo jo. Kështu që në këtë rast, i sugjeroj që të bëhen kërkesa të cilat gjykohen në një hark brenda një kohe shumë urgjente, ka rast edhe brenda ditës, mbarësi të situatave që krijohen dhe kthehen në mënyrë elektronike nga gjykata evropiane e drejtë njerëzit, e cila do të parandalonte ekstradimin deri në momentin e shqyrtimit të çështën nga kjo gjykatë. Avokat, profesor, ne vetëm e arritëm atë kohën që e kemi të paraparë për këtë rubrikë. Më falenderoj shumë edhe njëherë që keni gjetë kohë të vini nga Tirana, të jeni këtu së bashku me neve në këtë rubrik. Uroj dhe shpresoj që t'ju kemi sërish në situata kur gjitha këto marrëveshje do t'jenë vetëm të realizuara në praktikë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Atër shikues të dashur, ne kaq kishim për këtë rubrik, për këtë temë, ne do shihemi sërish javën tjetër, natyrisht në të njëjtën kohë, në Radio Televizionin e Kosovës. Deri atëherë, miru takofshim dhe mirë mbetshim.